vendosur? Gjykata e gjyqësor Dibër pranoi kërkesën e prokurorit për dërgimin e çësës në gjyq për të pandehurit Robert Aga, Nuri Meda, Drini Gjeçi dhe Hasan Hoti për veprat penale për kace, ndërsa nuk pranoi dhe rrëzoi ankimin e Partisë Demokratike në lidhje me pushimin e pjesshëm të procedimit penal për shtetasit Korab Lala, Afrim Mikli, Dionis Imeraj, Arben Keshi dhe Bekim Krashi. Cila ishte arsyeja? Arsyeja do ta zbulojmë me vendimin e arsyetuar kur na komunikohet, por është një vendim për mendimin ton i padrejtë, i pabazuar në asnjë dispozitë kod procedurës penale. Gjykata dështoi të jap drejtësi, gjykata dështoi të zbatoj ligjin dhe legjitimoi veprimet e palishme dhe të gabuara të prokurorit rregjësor të prokurisë pranë gjykatës rregjësor Dibër. Do të ankimojmë më një herë, sepse ne mendojmë që është një vendim totalisht i padrejtë. Dhe mbi të gjitha ne mendojmë që gjykata na vjen keq që gjyqtar i cili është dhe magjistrat i ri dështoi të japë drejtësi dhe bë pjesë e një sistemi të vjetër të kalbur drejtësisë. Fakti që të gjithë palët në sistemin e drejtësisë, duke filluar nga gjykata, prokurori, nxitojnë për t'i vënë një kapak kësa historie, është më kriminal se sa vetë veprat penale të kryera nga gjitha persona. Seansa tjetër aktualisht nuk do komunikohet, sepse do ndryshohet trupi gjykues për të kaluar çështën në gjyq për të katërt pandehurit. Ndërkohë ne do bëjmë ankim ndaj vendimit sot në gjykatës, që do të paraqitet pranë gjykatës apelit Tiranë.